الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فلندريمي تكون الله أتوه فلندرومي فأيتي كركوين بيهم وجم أتي لوتمي تنمبروي نغا تكشيا تونا ذنغا فون تونا تكشيا كدو شاء الله لرسوار وصن ربن دريت أسكوش نكون تتوين همبيا وكدو شاء الله لرسوار لن همبيا أسكوش نكون تتوين ربن دريت. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër me të vërtetë përveç Allahut, dhe se Muhamedi është robi i Allahut dhe i dërguar i tij. Fjalët më të bukura janë fjalët e Zotit. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit alayhis salam. Çdo shtike në fe është bidat, çdo bidat është humbje, dhe humbja e çon njeriu në zjarrin e xhehenemit. Zoti na ruaj prej tij. Të nderuar vëllezër, do të flasim për lutjen, për vlerën e lutjes, dhe do të përmendim disa lutje të profetit sallallahu alaihi wasallam. Do të përmendim disa rregulla të lutjes. Lutja është thelbi i adhurimit, është esenca e adhurimit, është realiteti i adhurimit. Prandaj Allahu i lartësuar sot në Kur'an, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Zoti juaj thot, lutmuni mua që të përgjigjem. Inna alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Vërtet ata të cilët tregohen me ndjemëdhë ndaj lutjes time do të hyjnë në zjarrin e xhehenemit, atje do të jenë të përçmuar. Lutja është thelbi i adhurimit. Prandaj Allahu i lartësuar thot: "Ud'uni astajib lakum." Lutmuni mua që të përgjigjem juve. Ne duhet të lutemi vetëm Allahut dhe askujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Nëse robi i lutet Allahut, Zoti i madhërisëm kënaqet me lutjen dhe e pranon lutjen e tij. E nëse njeriu nuk i bën lutje Allahut të lartësuar, kjo do të thotë kokëforci. Kjo tregon mendje madhësi. Dhe njerëz të tillë rrezikojnë që të vuajnë dënimin të përçmuar në zjarrin e xhehenemit. Është shenjë e madhësie që njeriu të mos i ulet Zotit duke bërë lutje, të mos i përulet Allahu subhanahu wa ta'ala, duke u drejtuar atij me lutje. Nëse njeriu refuzon që t'i bëj lutje Zotit, dhe i lutet të tjerëve veç Allahut të lartësuar, pa dyshim, a i ka bërë shok Allahut të lartësuar, dhe në qovë se vdes në të gjendje, ka me qenë gjithmonë në zjarrin e xhehenemit, Zotin në ruajt për ti. Nu'man ibn Bashir, radhiyallahu anhu, të regon se Muhammedi alayhi salatu wa salam ka thënë, Në duau huwa al-ibada. Lutja është adhurimi. Dhe më thënë, është thelbi adhurimit. është esenca e adhurimit. Pastaj profetit sallallahu alaihi wasallam ka cituar ajetin e Kur'anit, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Zoti juaj ka thënë, lutmuni mua që të përgjigjem. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Vërtet ata të cilët tregohen me ndjemëdhëj ndaj lutjes time, do të hyjnë në zjarrin e xhehenemit dhe atje do të jenë të përçmuar. Allahu i lartësuar zemrohet nëse robi nuk i bën lutje atij. Ndërsa bijtë e Ademit kur u kërkon diçka, zemrohen. Pra ndodh krejt e kundërta. Zoti e pëlqen që ti lutesh. Zoti do që ti lutesh, që ti kërkosh, që ti kushtohesh, që ti drejtohesh atij. Ndërsa bijtë e Ademit nuk e pëlqen një gjë të tillë. Dhe në qoftë se njeriu nuk i lutet Allahut të lartësuar, është më i madh, është kryelart, sipas ajetit të Kuranit. Nëse tregohet mos përfillës ndaj lutjes së Zotit subhanahu wa ta'ala. Dhe më i madh do të kemi një ndryshim shumë të rëndë në botën tjetër. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur një hadith të vërtetë se mendjemëdhëjt do të tubohen në ditën e gjykimit në format e burrave
por të vegjen sa milingonat. Dhe do të futen në një burg në zjarrin e xhehenemit që quhet Boles. Dhe atje do t'i përfshi flaka dhe zjarri i madh i zjarrit të xhehenemit. Gjithashtu dhe lëndët të cilat shpërthejnë nga trupat që digjen në zjarrin e xhehenemit. Ky do të jetë përfundimi me një mëdhëjve, sepse ata kanë qenë kryelart ndaj lutjes së Allahut. Kundrejt adhurimit të Zotit subhanahu wa taala, kundrejt pranimit të vërtetës dhe përpasoj marrin të dënim kaq të rëndë në botën tjetër. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala thot në Kur'an: "Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, innahu la yuhibbul mu'tadin." Lutni Zotin tuaj me frikë, tadarruan, me përulje ndaj tij dhe me zë të ulët, jo me zë shumë të lartë. Innehu la yuhibbu al-mu'tadin, se Allahu lartësuar nuk i do ata që i te i kalojnë kufi, që i te i kalojnë saqe duke ju lutur Allahu subhanahu wa ta'ala. Si pas këtij ajeti, duhet i lutemi Zotit madhërishëm me përulje, me nënshtrim ndaj tij. Ti lutemi Allahu të lartësuar me sinqeritet, dhe të mos e ngrejmë zërin, por ti lutemi Allahu të lartësuar me zë të ulët. Ajsa ne mund të kuptojnë vetë se çfarë themi, apo veshët tonë mund të dëgjojnë atë që ne themi. Dhe nuk është e nevojshme që ta ngrejmë zërin duke u lutur Allahu subhanahu wa ta'ala. Se Allahu nuk i do ata që të i kalojnë në lutje, që të i kalojnë kufit. Dhe forma më ekstreme e të i kalimit të kufive në lutje është të lutesh tjetër kujt veç Allahut, apo të kërkosh prej diçkaje tjetër veç Allahut të lartësuar. Kjo është gjaja më e rëndë që mund të bëjë njeriu. Sepse kjo është shirk. Dhe shokdhënje, dhe mëkati më i madh, siç ka thënë profeti sallallahu alejhi wasallam, është i bësh shok Allahut të lartësuar ndërkohë që ai të ka krijuar ty. En tej'ale lillahi niddan wa huwa khalaqa. Ti bësh shok Allahut të lartësuar ndërkohë që ai të ka krijuar ty. Ky është gjunahi më i madh, ky është padrejtia më e madhe. Allahu thotë në Kur'an: "Inna shirka la dhulmun azim." Vërtet shirku, shokdhënja ndaj Allahut, është padrejtia më e madhe. Allahu lartësuar do thotë gjithashtu në Kur'an: ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فان فعلت فانك اذا من الظالمين mos ju lut dikujt apo diçka tjetër veç Allahut të cilët nuk të bëjnë as dobi dhe as nuk mund të shmangin dëmin prej teje. E në qoftë se kështu vepron, atëherë di se do të jesh prej zullumqarëve. Domethënë do të jesh prej atyre që i kanë bërë shok Allahut subhanahu wa taala. Kështu pra, shirku është forma më ekstreme e tejkalimit të caqeve duke i bërë lutje Zotit subhanahu wa taala. Te kalim gjithashtu është kur njeriu bën diçka, bën një lutje të papërshtatshme, apo kërkon diçka që nuk është e zakonshme, që është e jashtëzakonshme. Ose për shembull kërkon diçka që është ndaluar, që është haram, që përbën sunim të lidhjeve parafisnore, apo përbën shkelje të ligjeve fetare. Kjo nuk lejohet. Pra këto vlezë janë disa prej formave të ikalimit në lutje. Atëherë kjo ajet përmban disa rregulla të lutjes. Së pari të lutemi Zot me sinqeritet dhe nuk ka dyshim që duke bërë lutjen me Zot të ulët, jemi pranë sinqeritetit. Ulja e zërit kur bën lutje të ndihmon që ti jesh më i sinqert kur bën lutje. Së dyti, të jeshin nështruar dhe i përullu ndaj Zotit subhanahu wa ta'ala. Së treti, të mos e te i kalosh, të mos e te i kalosh saqjet e lishme, duke i bërë lutje Zotit subhanahu wa ta'ala. Vëla të fësidu fil ardi ba'de islahiha, vëd'uhu khaufan wa tama'a, inna rahmet Allahi qaribu min al mëhqenin. Ajeti tjetër, pasi ajeti thot, mos bëni shkatrim në tokë, mos bënë shkatrim në tokë duke bërë gjunahet, se gjunahet sjellin korrupsion, kaos, krizë, skamje, varfëri, trazira dhe probleme në tokë. Ba'de islahiha, pasi toka është në rregull. Ud'uhu khawfan wa tama'a, dhe lutuni Allahun të lartësuar me frikë, se ndoshta nuk pranohet lutja. Jo me siguri. Wa tama'a, dhe me shpresë se Allahu i lartësuar do ta pranojë lutjen tuaj. Inna rahmet Allahi qaribu min al-muhsinin,
Me të vërtet, mëshirë Allahu të lartësuar është pranë njerëzve mirëpunues. Atëherë, shkatrimi në tokë vjen si pasojë e gjunaheve. Dhe si pasojë e gjunaheve paksohet risku, mjetet e jetesës. Si pasojë e gjunaheve, punët e njeriut bëhen të çrregullta dhe jo të rregullta. Si pasojë e gjunaheve prishet dhe sjellja e njeriut. Dhe në qoftë se ka gjëra për të cilat vuajnë njerëzit sot, janë këto tre gjëra. Mungesë të mjeteve të rrezikut, shumë njerëz vuajnë nga varfëria, nga skamja dhe probleme të ndryshme. Gjithashtu është marrëdhëniet me njëri tjetrin. Karakteri i ulët, sjellja e keqe, moralet e urta të cilat janë përhapur ndër njerëzit. Dhe këto gjithashtu vijnë si pasojë e përhapjes së gjunaheve. Dhe çështja tjetër është orientimi i punëve. Mungesa e punëve të mira. Këto janë probleme të cilat ne konstatojmë sot tek njerëzit. Dhe këto vlezër vinë si pasojë e shkatrimit. Vinë si pasojë e gjunaheve. Duhet heqim dorë nga gjunahet, se gjunahet sjellin probleme, jo vetëm në planin individual, në rrafshin individual, po edhe në rrafshin shoqëror. Gjunahet bëjnë që të prishet marrëdhënia e njerëzit me Zotin, marrëdhënia e njerëzit me njerëzit e familjes, me njerëzit e fisit, edhe me njerëzit në përgjithësi, Zoti na ruaj. Gjithashtu ajeti tregon se duhet të lutemi Zotin madhërisht me frikë dhe me shpresë. Të lutemi Allahut duke shpresuar se Zoti do ta pranojë lutjen tonë. Po njëkohësisht do të kemi edhe frikë se ndoshta nuk pranohet lutja. Të mos e ndjejmë veten të sigurt se do të pranohet lutja kur ne të bëjmë lutjen, se ndoshta ka ndonjë pengesë ose nuk është plotësuar ndonjë kusht. Lutja është thelbi i adhurimit. Kështu që duhet të shoqërohet me frikë edhe me shpresë. Frikë se ndoshta nuk pranohet. Frikë se ndoshta nuk kam qenë i kompletuar dhe i përsosur kur ja kam bërë këtë lutje Allahut të lartësuar. Nuk kam treguar modesti, për ulje, nënshtrim dhe robëri të plotë ndaj Zotit subhanahu wa taala gjatë bërjes së kësaj lutje. Sa herë që bën ndonjë ibadet, duhet që të qesh në përmend se ke tmeta, ke mangësi, ke probleme. Dhe nuk ka arritur që ta bësh të plotë dhe të përsosur ibadetin ndaj Zotit subhanahu wa taala. E gjithashtu me shpresë, shpresojmë se Allahu lartësuar do të pranojë lutjen tonë dhe gjithnjë të lutemi Allahut, gjithmonë të kërkojmë Zotin subhanahu wa taala për të mirat e tij. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith të vërtetë, yustajabu lil 'abdi ma lam yad'u bi ismin wa qati'ati rahimin wa ma lam yasta'jil. Ka thënë Allahu lartësuar do t'ja pranoj lutjen një robit për sa kohë që ai i lutet Allahut të lartësuar duke mos kërkuar diçka që është ndaluar apo diçka që përbën sonim të lidhjeve farefisnore. Dhe përderisa nuk përshpejton pranimin e lutjes, nuk ngutet, duke thënë, ka thënë i dërguar i Zotit, si mund ta kuptojmë shpejtimin ose ngutjen? Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, të thotë, da'utu falam yustajab li. Fejestahsiru inda idhin, u i da'u dua. Të thot, i ka bërë lutje Zotit, por nuk më është pranua lutja. E pasaj dëshprohet, plogështohet dhe e le lutja. Kjo është gabim. Duhet që vazhdimisht të lutesh Allahut. Se si kur të më tishe mirësi tjetër lutje, vetë e faktin që ti e duke i bërë i badet Zotit, i duke adhurur Allahun, ma dhe duke bërë i badetin më të mirën dhe Allahut. Kulmin, esenën, thelbin e i badeteve do të më aftonë. Dhe ndoshta, ndonjëherë Allahu i lartësuar e vonon pranimin e lutjes dhe plotësimin e kërkesës me qëllim që gjendja e robit të vazhdojë. Gjithnjë i nështruar dhe i përulur ndaj Allahut subhanahu wa taala. Se ne të kthjellë njerëz jemi. Në qoftë se ne nuk do të kishim gjëra të cilat ta nevojiteshin, në qoftë se ne nuk do të lakmonim, në qoftë se ne nuk do të shpresonim, apo nuk do të kishim frikë për gjërat e ndryshme, nëse nuk ekzistojnë këto faktorë që ndihmojnë robin për të bërë ibadet Allahut, të adhurojë Allahun subhanahu wa taala, nuk do të kishin bërë ibadet Allahut të lartësuar. Po këta faktorë ndihmojnë që njeriu të jetë gjithnjë i nënshtruar dhe i përulur ndaj Zotit subhanahu wa taala. E pastaj do të Allahu lartësoj, jep edhe sprova, jep edhe mundi me njerëzve, ose për shembull Allahu subhanahu wa taala e vonon pranimin e lutjes me qëllim që njeriu gjithnjë të jetë i nënshtruar ndaj Zotit subhanahu wa taala. Atëherë ti lutemi Zotit me frikë dhe me shpresë, siç kuptohet nga ajeti,
ud'u rabbakum tazarruan wa khufya innahu la yuhibbu al-mu'tadin. Inna rahmatallahi qaribun min al-muhsinin. Vërtet mëshira e Allahut të lartësuar është pran mirëpunuesve. Gjithashtu Allahu i lartësuar thot në Kur'an: "Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib, ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun." Kur robërit e mi të pyesin ti për mua, thuaj ju atyre që unë jam afër. E pranoj lutjen e atyre të cilëve lutem. Prandaj, let më binden mua, duke zbatuar detyrat dhe duke hequr dorë nga haramet, dhe let më besojnë mua, në mënyrë që të udhëzohen. Allahu i lartësuar është pranë besimtarit, është afër besimtarit. Prandaj besimtari duhet i lutet Zotit madhërisht, duhet i kërkojë Allahut, duhet i kushtohet Zotit subhanahu wa ta'ala. Profeti sallallahu alaihi wasallam njëherë ishte në një udhtim bashkë me shokët e tij. Por ata filluan duke bërë dhikr, duke bërë lutje sa herë që ngjiteshin në ndonjë kodrin apo sa herë që zbritnin, merrnin sa pjetën në një dhe lëshoheshin me lugin, ngrinin zërin. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha: "Ejuhan nas irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba wa innama tad'una sami'an basira innal ladhi tad'unahu aqrabu ila ahadikum min 'unuqi rahilatihi." Profeti sallallahu alaihi wasallam tha: "O njerëz, mbut. Sepse ai që po i luteni juve nuk është as shurd dhe as i papranishëm, por ajo është dërgjues dhe afër jush. Ajo është më afër ndonjërit për jush se sa qafa e devës së tij. Është afër, më kjo nuk kupton afërsinë e pranimit të lutjes. Është afër me dijen e tij, me shikimin dhe dëgjimin e tij. Allahu i lartësuar me atributet e tij, si dëgjimin, shikimin, ndihmën, e ka përfshirë besimtarin. Kështu që prandaj profeti sallallahu alajhi wasallam ka këshilluar që t'i ulin zërat. Allahu i lartësuar është afër besimtarit. Prandaj nuk i mbetet gjithë jetën besimtarit, vetëm ti lutet sa më shumë Allahun subhanahu wa taala. Sa në qoftë se besimtari bën sa më shumë lutje Allahut i lartësuar, do të gjejë më shumë mirësi. Do të vinë më shumë begati nga Allahu i lartësuar. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë në një hadith të vërtetë: "Ma min muslimin aw min 'abdin yad'u bi da'watin ليس فيها اثم ولا قطيعه رحم الا اعطاه الله بها احدى ثلاث." Nëse një musliman bën një lutje Allahut të lartësuar që nuk përbën çonim të lidhur farefisnor, as shkelje të ligjeve fetare, nuk është gjunah. Nuk përbën ndonjë gjunah në fjalë, Allahu i lartësuar për shkak të kësaj lutje do t'i jap njërin prej këtyre tre gjërave, ose do t'i plotësoj kërkesën atë që kërkon, ose do të çmang prej tij një dëm që është i barabart me atë që kërkon, me të mirën që kërkon, ose Allahu i lartësuar do t'ja rezervojë shpërblimin dhe të mirën e kësaj lutje që ka bërë për në botën tjetër. Atë kjo pra është mirësi e madhe. Atëherë shokët e profetit thanë: "Ja Rasulullah, idhe nuk thirr, qala fallahu akthar." Thanë atëherë: "O i dërguari i Zotit, po bëjmë sa më shumë lutje." Profeti sallallahu alaihi wasallam tha: "Sa më shumë që të bëni është më mirë, sepse Allahu do t'u jap më shumë. Sa më shumë lutje që të bëjmë, është më mirë për ne." Umar ibn Khattab radiyallahu anhu thoshte: "Inni la ahmilu hamma al-ijaba, walakinni ahmilu hamma ad-du'a." Thoshte: "Mua nuk më shqetëson çështja e pranimit të lutjes, sepse ato e kam marrë përsipër Allahu, sepse ato e kam marrë përsipër Allahu këto fjalët e mia." Nëse Umari thoshte: "Nuk më shqetëson çështja e pranimit të lutjes, por mua më shqetson bërja e lutjes. Të bëj sa më shumë lutje, sepse pranimin e lutjes e ka marrë përsipër Allahu subhanahu wa taala. Dhe përderisa robi i bën gjithnjë lutje Allahut të lartësuar, ai është në rrugë të mbarë." Allahu i lartësuar gjithashtu thotë në Kur'an: "Amma yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su' wa yaj'alukum khulafa' al-ard ilahum ma'a Allah." Kush i përgjigjet nevojtarit, të pikëlluarit kur lutet, kur i lutet Zotit,
kush e largon të keqen. Dhe ju më këmb juve në tokë, nuk u bërë pasardhës të brezave të kaluar. E si atëherë i bëni shok Allahut të rrethuar? A nuk mendoni? A nuk logjikoni? Jezuitarët, kur udhëtonin në det, dhe e gërsoheshin dallgët e detit, rrezikonte anija të mbytej, i harronin idhujt, hynit, tyrbet, që i adhuronin vend Allahut, apo që u luteshin vend Zotit, apo që u kushtonin gatime e zotime e kurbane, i harronin të gjitha ato, dhe i luteshin Zotit. I drejtoheshin Allahut që t'i shpëtonte. Por pasi i shpëtonte Allahu lartësuar, dhe ndryshonte gjendja e tyre, i ktheheshin përsëri idhujtarisht. Allahu lartësuar thotë në Kur'an, fe i dha rekibu fil fulki, da'u Allahe mukhlesin e lehuddin. Falemma në gjahum i në lëbërë, i gahum ju shrikun. Kur hipin anje i lutër Allahut, të vetëm, pa i bërë shokë, por kur i shpëton Allahu lartësuar, dhe arrin në brekën e detit, atëherë i bërë shokë Zotit, subhanahu wa ta'ala. Allahu lartësuar pranon lutjen e nevojtarit, dhe kjo është diçka e prekshme. Profetët kanë bërë lutje Zotit, dhe Zoti i madhërisht ka pranuar lutjen e tyre. Shumë njerëz që kanë qenë hall, kanë qenë nevojë, kanë qenë pikëlluar, Zoti u ka larguar të keqen, dhe ka pranuar lutjen. Dëshmitë për këtë janë të shumta. Por edhe në kohën tonë, sa njerëz kanë qenë të smurë, kanë pas sëmundje të ndryshme, i kanë prerë shpresat. Doktorat nuk u kanë dhënë më shpresa, janë drejtuar Allahut. Dhe Allahu lartësuar i ka shëruar. Edhe prej disa smundjeve të cilat në gjuhën mjekësore quhen smundje të pashërueshme. Ka ndodhur të gjitha këto. Kanë qenë njerëz të pikëlluar, njerëz nevojtar, janë lutur Allahut dhe Allahu lartësuar i ka shpëtuar nga situatat e vështira. Dhe këto gjëra Allahu lartësuar i bën dëshmi mbi ekzistencën e tij, mbi fuqinë e tij për pranimin e lutjes, dhe mbi faktin se vetëm ai meriton të adhurohet, dhe askush tjetër përveç tij. Këto gjëra nuk kanë ndodhur vetëm në kohën e të dërguarve, këto ndodhin kohë pas kohë, në çdo brez, madje në çdo vend. Dhe mund të përmendim këtu domethënë disa raste. Një rast kemi një ngjarje të përmendur nga dietarët se një burr doli në një udhtim i del përpara një bandit. E merr dhe e nis drejt një vendi ku zakonisht u priste kokat njerëzve dhe u rrëmbente pasurinë. E çon deri në atë vend dhe aty tenton që ta vrasë. Por ky njeri besimtar thot, më lërë të falë dy rekat namaz, dhe e lejon. Atëherë të filloj të falë të namaz. Po nuk po i kujtohë i gjatë. Ju kujtua vetë të majeti Kuranit, emme ju gjibull më tërre i dhe dhe a. Cili është aji që i përgjigjet nevojtarët kër lutet, dhe e zbiron të kishen. Edhe atëherë filloj të lutet Zotit. O Zotun e më halë. Jam në situatë vështirë, më shpëto për këtë zullumqari. Atëherë Allahu subhanahu wa ta'ala dërgon një melek nga qielli me shpatë dhe e vrau këtë zullumqari. Dhe më një stikte. Atëherë besimtari drejtohet, pa i shkon pas dhe i thonë, kush je ti që më shpëtove? Më shpëtove për këtë zullumqari. A i thotë, unë jam një melek për qirë. Ju lutë Allahu të lartësuar. Dhe Allahu lartësuar më ka dërguar vetëm për të dëcuar kërkesën. Për kërkuar të dëcuar kërkesën. Në gjarë e tjetër të regoni për nuk e thiri, në testirin e ti. Thot, muslimanë zhvilluan një betejme me romakët me qafirat dhe u thyen në betej, thyen muslimanët. Jo gjithmonë muslimanët i kanë fituar betejë. Njëri prej kalorësve
e pa vetën rrezik shumë ngushtë. Kali nuk po jetë me shpejtësi. Dhe normalisht, domethënë, armiku i ndiqte nga pas, i zinte robër, i rrëmbente, edhe i drejtohet kalit. I thotë, pse nuk po nxiton, nuk po ecën. Thuhet, domethënë, se i ka thënë, është drejtuar, a kupton që si do të eci, kur ti më ke lënë për shërbëtorët, dhe nuk më ke ushqyer sa duhet, ta gjinë valinë, jalinë gjithmonë shërbëtorëve, thotë, do të jasë gjithmonë ta gjinë vetë, do të shërbej gjithmonë vetë, në qovë se do më shërbëtorës në kësë situatë. Edhe njësën, kthehet në vendin e ti. Pastaj thuhet kur kthehet atje, bënte një shërbim të veçantë kalit. Njerëzit çuditeshin. Këto haber thuhet që ka marrë vesh edhe i pari romakëve, i qafirave që kishin fituar betejën. Dhe dërgon një person, një tradhtar, që ta sillte këtë person para tij. Edhe nisë shtirë si musliman para tij. Heq veten si musliman e fillon të shoqërohet me ta. Shoqërohet për një farë kohe. Pastaj e mori, edhe sa hajde bëjmë shëtitje brej budetit. Kishe planifikuar që vinë dhe një person tjetër, edhe pasaj ta merrim këtë person dhe ta çojmë atje. Vërtet vjen personi tjetër, dalin brej budetit, edhe e kapin për ta nisur tek para mbretit. Normalisht ai mund ta vriste. Atëherë i lutet Zotit. Thotë, o Zot, unë fillova shoqërohem me këtë njerëz për ty. Sepse kjo është tirë para meje si musliman. Tashmë më ka tradhtuar edhe po më pret në besë. Të lutem më shpëto për këtë njeri. Nuk e thirë e thotë, përmendet se Allahu subhanahu wa ta'ala atë e nëzori dy kafshë të egrë, dy bisha, dhe se cila për tyre rëmbeu njerën për qësë në mëmqave. Edhe kjo shpëtoj. U këtyre në vendin e ti. Po ka dhe shumë gjarë të cilat u ka ndodhur muslimanve në fushat e betejave, të cilat përmenden në librat e historisë. Ngjarje të ndryshme, kur Allahu i lartësuar ka shpëtuar besimtarët në situatat e vështira, edhe në kohën tonë, tregohen raste kur tanku ka kaluar mbi disa mujahid edhe kanë shpëtuar. Qafirat, kalon turma e qafirave, ushtrisë e qafirave, ndërkohë që muslimanë ne kanë përpara dhe nuk e shohin. Të gjitha këto janë për shkak të lutjes që bëjnë ta njerëz nevojtar Allahut të lartësuar. Po kjo mund të ndodhë vëllezër muslimanëve dhe qafirave. Ndoshta edhe qafiri mund të jetë në nevojë dhe për një moment i lutet sinqerisht Allahut të lartësuar, e Zoti ja pranon lutjen. Ali Tantawi, rahimahullah, përmend në një libër se një njeri në Amerikë, domethënë kishte dy fëmijë. Më i vogli pson një goditje të rëndë duke luajtur me fëmijët në gjuhën e tij të këmba. Por e tërhiqte zbardhë dhe nuk u tregonte prindërve. Kaluan disa ditë dhe këmba infektohet. E qonë të këmjeku, se nuk këllëvizit do të ma. Mjeku e viziton edhe thot, jo vetëm që këmba nuk mund të shërohet ma, por është infektuar i tërë trupi. Dhe prisni vdekje, merën në shpi, u apreu shpresat, e morën fëmijën në shtëpi në tyre. Edhe në të moment i drejtohen Zotit, subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala e pranoj lutën e tyre. E qënë për vizit për sërit e këmjeku dhe këmba ishe shpëruar. Si pas të taj që përmend Ali Tantawi, rahimahullahu ta'ala, kjo ka qënë komandanti i forcave aleate në luftën e dytë botërore. Në luftën e dytë botërore ka qënë komandanti i forcave aleate. Kështu që duhet jetë një ngjarje e saktë, sepse është përmendur në biografinë e tij.
Angjarët të tilla ka shumë. Allahu lazhuar i bën fakt argument për ekzistencën e tij, për fuqinë e tij, për madhërinë e tij dhe për faktin se vetëm ai subhanahu wa taala meriton të adhurohet. Kush i përgjigjet nevojtarit dhe pikëlluarit ku lutet? Allahu subhanahu. Vetëm Allahu i përgjigjet atij dhe Allahu lartësuar e zbulon të keqen. Por lutja vëllezër ka disa rregulla. Dhe do të përmendim disa nga rregullat e lutjes. Së pari, ti lutesh Allahu subhanahu wa taala me bindje se Zoti do ta pranoj lutjen. Dhe jo të jesh i kujdesur, i pavëmendshëm. Muhammedi alayhi salatu wa salam thot në hadith, "Ud'u Allah wa antum muqinun bil ijaba, fa inna Allah la yujibu ad-du'a min qalbin lahin ghafilin." Lutjuni Allahut të lartësuar duke qenë të bindur se Allahu do ta pranoj lutjen për jush. Sepse Allahu i lartësuar nuk e pranon lutjen për një njeriu që është i pavëmendshëm, i shkujdesur. Ta duhet të jesh i kushtuar ndaj Zotit dhe i vëmendshëm kur të bësh lutje. Dhe t'jesh i bindur se Allah të ta pranoj lutje. Së dytje, ti lutesh Zotit subhanahu wa ta'ala në formë të prayer, dhe ju duke them për shembull, o Zot më falë nëse dëshiron, o Zot më mëshiron nëse dëshiron, ose më jep rizk nëse dëshiron. Kjo formë është gabim. Muhammedi alayhi salatu wassalam thot në hadith, idha da'a ahadukum fala yaqul Allahumma ighfirli in shi'ta warhamni in shi'ta warzuqni in shi'ta wal ya'zim al mas'ala fa inna Allah la mukriha la yaf'alu ma yasha. Ka thënë, kur lutet ndonjëherë për jush, të mos thot o Allah më fal nëse dëshiron, o Zot më mëshiron nëse dëshiron, ose më jep rizq nëse dëshiron, por të jetë i prayer kur ti lutet Zotit subhanahu wa taala, duke kërkuar Allahut të lartësuar, sepse askush nuk mund ta detyrojë Zotin. Allahu i lartësuar bën atë që dëshiron. E treta është që ti jesh këmbgulës në lutje. Ti lutesh sa më shumë Allahut të lartësuar dhe të mos ndalesh, mos heqësh dorën nga lutja. Për shembull, të mos thuash se unë u luta, Zoti më ka pranuar lutjen, edhe plogështohesh e heq dorën nga lutja. Kjo sjellje është e gabueshme. Vazhdimisht dhe gjithnjë duhet i bësh lutje Allahut të lartësuar. Se sa më shumë ti lutesh Zotit, aq më mirë është për ty. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam thot në hadith, Allahu i lartësuar do t'ia pranoj lutjet e robit për sa kohë që ai lutet. Për sa kohë që ai nuk ngutet dhe nuk bën lutje që përbën synim të lidhur parafisnore apo gjuna, shkelje, këto ligjëra fetare. Than, o i dërguari i Zotit, si mund të ngutet njeriu? Tha, të thot, jam lutur, por Allahu s'ma ka pranuar lutjen. Atëherë heq dorën nga lutja, do gështohet. Kjo është gabim. Vazhdimisht pra duhet i lutesh Zotit madhërisëm dhe duhet i jesh këmbgulës. Ti lutesh Allahut të lartësuar në të gjitha gjendjet. Ky është një rregull tjetër. Ti lutesh Allahut në të gjitha gjendjet. Se zakonisht ne i lutemi Zotit kur jemi në hall, kur jemi në situata të vështira. Por nëse dëshiron që Allahu i lartësuar të jetë gjithnjë pranë teje, lutju Zotit në të gjitha gjendjet. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith, kush dëshiron që Allahu i lartësuar t'ia pranoj lutjen kur të jetë në situata të vështira, kur të jetë në hall, kur të jetë i stresuar, i brengosur apo i pikëlluar, le të lutet Zotit të madhërisëm kur është në gjendje bollaku, kur është mirë. Duhet i lutet Zotit subhanahu. Një rregull tjetër është që të mos bëjmë lutje kundra vetbeteve tona, të mos bëjmë lutje kundra fëmijëve tanë, të mos bëjmë lutje kundra pasurisë tonë, se ndoshta mundet që lutja jonë të qëllojë në një orë në cilën Allahu i lartësuar pranon lutjen. E përpasoj, mund të ndodhë ajo që kërkonë. Lejohet mallkosh veten tënde, fëmijët e tua apo pasurinë tënde.
apo të lutesh kundra vetes tënde, pasurisë tënde, apo fëmijëve tu. Profeti sallallahu alaihi wasallam thot: "La tad'u ala anfusikum wala ala auladikum wala tad'u ala amwalikum la tuwafiqu min Allah yujibu fiha ad-du'a fayastajibu lakum." Mos bani lutje kundra vetveteve tuaja, as kundër fëmijëve tuaj, as kundër pasurive tuaja, se ndoshta mund të përkoj lutja me një orë në cilën Allahu lartësuar e pranon lutjen, mund të qëllojë në një orë në cilën Allahu lartësuar pranon lutjen dhe mund të pranohet kjo lutje. Zoti na ruajt. Një rregull tjetër është që ti lutemi vetëm Zotin. Mos i bëjmë shok Allahut të lartësuar, të mos kërkojmë prej të tjerëve veç Allahut, të mos u lutemi tyrbeve, të qeve, vendeve të ashtu quajtura të mira, sepse këto nuk mund të sjellë asgjë për ne. Këto nuk zotrojnë asgjë. Në teqe apo në tyrbe janë varrosur njerëz të cilët janë tretur në dhe. Ata nuk dëgjojnë lutjen tonë. Ata nuk mund të afrojnë asgjë neve. Muhammedi a.s. i ka thënë Abdullah ibn Abbasit radhiyallahu anhu: "Idha sa'alta fas'alillah, wa idha ista'anta fasta'in billah." Kur të kërkosh, kërko vetëm prej Allahut të lartësuar. Dhe kur të kërkosh ndihmë, kërko vetëm nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Një rregull tjetër është të lutemi Zotit subhanahu wa ta'ala duke përmendur emrat e tij të bukur, duke u përafruar tek Allahu lartësuar me anë të emrave të tij të bukur. Për shembull, o Allah, ti je mëkatfalës, mëshirbërës, më fal dhe më mëshiro mua. Profeti sallallahu alaihi wasallam bënte lutje duke përmendur emrat dhe cilësitë e Zotit. Dhe zakonisht të tilla kanë qenë lutjet e profetit sallallahu alaihi wasallam. Për shembull, profeti dëgjoi një herë një burr që po lutej duke thënë: "Allahumma inni es'aluka ya Allah al-Wahid al-Ahad as-Samad الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد ان تغفر لي ذنوبي انك انت الغفور الرحيم." O Allah, unë të lutem ty se ti je Allahu, je një, nuk e lindur kë as nuk e lindur, dhe asgjë e askush nuk është i barabartë me ty. O Allah, unë të lutem ty të më falësh gjunahet, se ti je mëkatfalës, mëshirbërës. Profesor sallam tha: "Qad ghufira lak, qad ghufira lak." Këti personi janë falur gjunahet, janë falur gjunahet. Në hadith tjetër, profeti përmendet se profeti sallam dëgjoi një burr duke thënë: "Allahumma inni es'aluka bi anna laka alhamdu wahdaka la sharika lak al-mannan ya badi'a as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayya qayyum inni es'aluka al-jannah wa a'udhu bika min an-nar." Tha: "O Allah, unë të lutem ty, përse ty të takon lavdia, ti e një, pashoq, ti e dhuruesi i madh dhe mirësive, ti e krijuesi shpikësi i qeve dhe i tokës, ti e gjithë madhështi dhe lavdi, ti e gjalli për jetëshëm, unë të kërkoj ty gjennetin, dhe të lutem të më mbrosh në zjarë gjehenemit." Profeti sallallahu alaihi wasallam atëherë tha: "Qad da'a Allahu bi ismihi al-a'zam, alladhi idha su'ila bihi a'ta wa idha du'iya bihi ajab." Ky person i është lutur Allahut të lartësuar duke përmendur emrin e tij më të madh, me të cilin nëse njeriu i drejtohet Zotit, Zoti ia pranon lutjen. Dhe në qoftë se i kërkon Allahut të lartësuar diçka duke përmendur këtë emër, këtë lutje madhështore, Zoti madhërisht ka me ja pranuar atij lutje. Është një lutje madhështore. Një rregull tjetër është që të pohojmë mangësitë dhe gjunahet tona. Sidomos kur kërkojmë falje Allahut të lartësuar. Dhe forma më e mirë për ta bërë këtë është duke përmendur me bindje të plotë formën më të mirë të istighfarit. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata't, a'udhu bika min sharri ma sana't, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi, faghfir li fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa ant. E kemi shpjeguar disa herë të llojin e istighfarit.
Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kushdo që sot në mëngjes me bindje dhe vdes në këtë ditë do të bëhet banorë xhenetit, dhe kushdo që sot me bindje në mbrëmje e vdes atë natë do të bëhet për banorët të xhenetit. Për rregullave gjithashtu është që t'i lutemi Zotit duke përmendur ndonjë punë të mirë që kemi bërë. Dhe si argument për të mund përmendim atë ngjarjen e atyre tre personave. Në hadith këtë të cilin e transmeton Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, se profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë tre persona për Benu Israile, po e përmend hadithin në mënyrë të përmbledhur. Tre persona për Benu Israile dalin në udhtim. Mirë, po i kap një shtrëngat, shumë shi. Edhe hyn në një gryk, në një shpell, që të pushon të shiu, por ndërkaq rëshqet një shkëmb, edhe u azej grykën e shpellës. Nuk ishin pa kaq të lëvizin shkëmbin. Atëherë drejtohen njëri tjetrit duke thënë, nuk mund të shpëtoni nga ky vend. Vetëse, duke ju lutur Allahu të lartësuar, me punët më të mire që keni bërë. Se cili të përmend punën më të mirë, punën që mendon se është më e sinqertë, e ti drejtohet me ata Allahu subhanahu wa taala. I pari përmendi respektin e madh që kishte treguar ka shi prindërve të tij. Një respekt i madh që ndoshta vetëm pejgamberët e kanë bërë për prindërit e tyre. I dyti përmendi faktin që për i frikës nga Allahu i lartësuar kishte heqë dorë nga zinaja me një femër të cilin e doshte fort. Ishin dhënë të gjitha mundësitë, por nga frika për Allahut të lartësuar, se kishte bërë atë punë. Kishte ruajtur nderin e tij dhe nderin e asaj femre. Allahu i lartësuar, ja shpërbleu dhe këtij. Dhe i treti, përmendi një akt të madh bamirësie që kishte bërë karshin një mëditësi, një rrogtari, i cili kishte ardhur, kishte bërë punën gjysmë dite, edhe kishte ikur pa marr pagën e tij. Ky person e mori, domethënë e kultivoi pagën e tij, edhe pse ishte e vogël, dhe ushtua aq shumë saqë u bën pasuri të ndryshme, shumë sklever, një numër i madh baktish, një numër i madh lopësh, dhe mas një kohë vjen ky më ditës, edhe thot më jep pagën që kam dhënë tek ti. Sa të gjitha këto pasuri që sheh janë të tua, të merre dhe shko. Sa mos u tall me mua, sa nuk po tallem. Po merre që janë të gjitha tua. Unë e kam investuar pagën tënde, edhe është bërë kaq sa sheh ti. I mori të gjitha dhe nuk la asnjërin për tyra. Sa u zot, nëse këtë e kam bërë, duke kërkuar kënaqësinë tënde, shpërbimin tënd, hiqe këtë shkëmb që të dalim. Shkambi lëvizi. Lëvizi shkambi krejt. Kur bërë i lutin i pari, lëvizi disi, po nuk mundeshin të dilin. Bërë i dyti, përsëri lëvizi të sevë prapë nuk mundeshin. Kur bërë i treti, lëvizi krejt shkambi dhe donën duke ecur. Hadithën e shënon Bukhariu dhe Muslimin dy sahihat të tyre. Pra adhe këtë person ka bërë lutje Zotit madhërishëm duke përmend të punë të mira. Një regull tjetër është që të përmendim hallin që na ka rënë. Sepse është mirë, është e përshtatshme që hallet që është Allahut dhe jo krijesave, i drejtor Zotit të madhërisëm. Ejubi alayhis salatu was salam, çfarë lutje bëri? Duroi 18 vite. Ishte njëri i pasur, ishte i pashëm, me shtatë lartë dhe ishte pejgamberi i Zotit. Ishte i shëndetshëm. Zoti madhërisëm i dha një smundje të rëndë, u larguan gjithë njerëzit prej tij, përveç dy miqve edhe gruas. Vetëm ta tre kanë ndëtur pranë, gjithë njerëzit larguan. U larguan prej kujt? Prej dërguarit të Zotit. E dyta, Zoti ja mori krejt pasurinë. E treta, i vdiqën dhe gjithë fëmijët. Në vërtet, prova shumë të rënda. Mas 18 vitesh, asnjëherë nuk janë kuar. Nuk ju ankua njërësa, asë njëherë. Po ju dhejtu Zotët. Po e jube iznada Rabbehu, enni mesën jadurru e ente arhamur rahimin.
Kujto dhe Ejubin kur ju lut Zotit e ti duke thënë, mua më ka prekur një dëm, fatkeqësi. Dhe ti je më mëshirues që mëshirues. Atë Allahu na çoi pranoi lutjen e tij. Ja ktheu shëndet. Ja dha, i dha më shumë pasuri se ç'kishte. Dhe i dha edhe fëmijë. Po kështu dhe Zekeria alayhis salam nuk kishte fëmijë. I lut Allahu të lartësuar. Dhe Zoti i madhërisëm i dha Yahya. Wa Zekeria idh nada rabbahu, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Kujto dhe Zekeria kur i lut Allahu të lartësuar duke thënë Zoti im, mos më lërë mua të vetëmuar, mos më lërë mua pa trashgjimtar, se ti je në trashgjimtar më i mirë. E kështu Allahu subhanahu wa ta'ala i dha ti Jahjan. Pra se cilë për tyre ka përmendur halin që ka pas. Andaj është e mire që ty dhe Zot duke përmend halin që ke. Një regull tjetër është i lutë Zotit madhrishëm me përkushtim, me përullin dhe Zotit. Dhe me shpresë se Allahu Resul dhe pranoj lutin për teje. Dhe jo me siguri se dhe pranojt sotja. Pa ma, du më thënë, të shpresosh pranim në lutjes. Sëpse Zoti ka thënë, në një jetë që e përmenëm dhe pak më parë, u du'u rabbekum të dharruan vë khufje, innehu la yuhibbu al-mu'tedin. Lutju një Zotit tuaj, të dharruan vë khufje, me përullje, dhe me zëtë të ullët, se Allahu lërësuar nuk i do ata që të i kalojnë sa që duke i bërë lutje Zotit madhërishëm. Një regu tjetër është që të heqim dorë nga haramet, të heqim dorë nga zullumet, të kërkojmë halashti atyre të cilëve u kemi bërë ndo një padrejtësi, të akthem të drejtat atyre që i kemi dëmtuar, në mënyrë që Zotit madhërishëm të pranoj lutjen tonë. Dhe gjithashtu, të pastrojmë pasurinë tonë prej haramit. Se në qofë se pasuria është përzirë me haram, nëse ushqesh me haram, je veshur me haram, konsumon pije që janë haram, më dhe nuk është fjala thjesht kur pija në vetë vete është haram, por edhe kur mënyra e fitimit të saj është e palishme. Kjo mund bëhet pengesë për pranimin e lutjes. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Abi Hurajras radhiyallahu anhu ka folur për një burrë i cili për shkak të një udhëtimi të gjatë është në një gjendje të thyë, një gjendje që vërtet njeriu në një gjendje të tillë është i thyer para Zotit, është i përulur dhe është afër pranimit të lutjes, se sa më i përulur, sa më i thyer të jetë para Zotit njeriu, aq më shumë ja pranon Allahu lartësuar lutjen. Pra, njëri me flokë të shrebulluar, i plurosur, i lodhur dhe i raskapitur nga udhëtimi. Ngre duart në qielli dhe thot: Ja Rabbi, ja Rabbi, o Zotim, o Zotim, i lutet Zoti, kërkon Allahut. Por ushqimin e ka haram, veshjen haram, dhe pijen haram, e si mund t'i pranohet lutja këtij njeriu? Pra, ushqimi me haram është pengesë për pranimin e lutjes, Zoti na ruajt. Disa rregullat të tjera. Ti lutet Zotit pasi fillimisht kesh falendëru Allah, të shprehesh lavdrim o Zotit madhrishëm dhe të çosh salavatën ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam. Sepse nëse nuk e bën këtë, mund të mos pranohet lutja tek Allahu subhanahu wa taala. Profeti ose dëgjoi një burr që u lutë, pa falenderu Zotin, pa thënë elhamdulillah, po pa lexuar tahijatin, dhe pa lexuar salavate, salavatet për profetin sallallahu alaihi wasallam, dhe tha, ajila hadha, ta ky është ngutur, kur ndonjëri për ju të lutet Zotit, fillimisht të lavdërojnë Zotin, duke thënë elhamdulillah, pastaj të qojnë salavatet profetit sallallahu alaihi wasallam, duke thënë, o salatu o salamu ala rasulillah, e pastaj të lutet Allahu të lartësuar. Atëherë vëllezër, në mënyrë që lutja të jetë e pranuar tek Allahu i lartësuar, para se fillojmë të bëjmë lutje Zotit madhërisëm, të themi elhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kjo është forma më e shkurtër e falënderimit Zotit në fillim të lutjes dhe e këndimit të salavateve profetit sallallahu alaihi wasallam, por mund ta bësh edhe më gjatë. Pastaj
është e pëlqyeshme që të ngresh duart. Profeti sallallahu alaihi wasallam në lutje ngrin të duart. Ngrin të duart nga qielli. Dhe hadithet që flasin për ngritjen e duarve janë të shumta. Më thon të përmendim një hadith. Profeti sallallahu alaihi wasallam bëri lutje kundra disa idhujtarve që ishin mbledhur pranë Kabës, edhe po talleshin me profetin sallallahu alaihi wasallam. Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam jo vetëm që u tallën me profetin sallallahu alaihi wasallam, po dërguan njërin prej tyre që të merrte enën e të voglit të deves edhe t'ja hidhte profetit, po është shumë e madhe, e pis, t'ja hidhte në qafë, ndërkohë që profeti po ishte në sejdë. Profeti sallallahu alaihi wasallam qohet, edhe i përmendi emrat e tyre, ngriti duar dhe i lutë Allah që t'i shkatronte. Edhe të gjithë ata persona kundra të cilëve bëri lutje profetit sallallahu alajhi wasallam ran të vrarë në Bedër. Kështu tregon Abdullah ibn Mas'ud dhe ky hadith përmendet në Sahihun Buhari. Të gjithë u vranë në luftën e Bedrit, pa përjashtim. Ebu Jahli, Uqba ibn Abi Muajt dhe të gjithë të tjerë të cilët ishin që përmenden në atë hadith profetit sallallahu alajhi wasallam. Aty përmendet se profeti i ngriti duart. Profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë hadith, inna Allaha Hayyun Karim yastahi min 'abdikum min ahadikum idha rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifran qa'ibatayn. Allahu lartuar është i turpshëm dhe ai është bujar. Allahu lartuar turprohet nëse robi do t'i ngjej duart në Allahu lartuar dhe të mos e pranoj lutjen. Për rregullave gjithashtu është që të kthehemi nga kibla. Kur bën lutje, të kthehemi nga kibla. Ne profetëzën ku bëj lutje kundër atyre personave, u kthyen nga kibla, u kthyen nga Kaaba. Edhe i bëj lutje Zotit subhanahu wa taala. Për rregullave gjithashtu është që jemi me abdes. Edhe kjo përmendet në hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam. Për rregullave është që ndonjëherë lutjen ta përsërisim 3 herë. Profetëzën si përmend në hadith, kur bante lutje e përsëriste 3 herë. Dhe kur kërkonte diçka Allahut, e kërkonte 3 herë. Për rregullave gjithashtu është që të zgjedhim kohën e voliçme dhe vendet e voliçme për pranimin e lutjes. Po. Mirë. Ne vini hapë të tregojmë të pambyllim. Vendet dhe kohën e voliqme të pranimit të lutjes do t'i përmendim në herë në arshme, inshallah, utara, se janë mjaft kohra. Po do t'i përmendim një hadith për t'a mbyllur, inshallah, utara. Enes ibn Malik, radhiyallahu anhu, thot, kane ekthere dua i Rasulillahi sallallahu aleyhi wa sallam, Allahumma atini fi dunja hasana, o fi l'akhirati hasana, waqini, waqina azab al-nar. Allahumma atina fi dunja hasana, o fi l'akhirati hasana, waqina azab al-nar. O Allah, na jep të mirë në dynja, të mirë në ahiret, dhe na ruaj nga dënimi i zjarrit të xhehenemit. Kjo ishte lutja që bante më së shumti profeti sallallahu alaihi wasallam. Kërkonte të mirë në këtë dynja, të mirë në ahiret, dhe i lutej Zotin që ta ruante nga zjarri i xhehenemit. E prandaj Enes ibn Malik radhiyallahu anhu, sa herë që bante lutje Zotit, e përmendte këtë lutje. Allahumma atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina adhaban nar. Dhe kjo është një lutje që përmendet dhe në Kur'an. Allahu lartuar thot: Rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina adhaban nar. Profeti sallallahu alajhi wasallam pëlqente që ti lutej Zotit me lutje që kanë kuptim të gjerë, kuptim gjithëpërfshirës dhe i linte lutjet e tjera. Zgjidhte lutjet që përmbajnë pak fjalë, por ama janë shumë domethënëse, përfshin një kuptim shumë të gjerë. Aisha radhiyallahu anha tregon e thot, kjana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastahibbu al-jawami'a min ad-du'a wa yad'u ma siwa. Profeti sallallahu alaihi wasallam i pëlqente lutjet që kanë kuptim të gjerë, edhe i linjtë të tjera. Këtë hadith e shënon Abu Daudi në Sunenin e tij. Elus Allahum subhanahu wa ta'ala, ti bëti dëbish me të shëgjuan, më hamdu lehe rabbin alemin, zodhe shkullet me të mira.